Kaq. Me atë natë te tavolina. Cilën natë? Me këngën këtu dy. Cilën natë tavolina? Tek tavolina që the. Ça thash? Ti po sillesh sikur, sikur edhe po, po të kesh një të dashur jashtë. Po, çdo gjë që ke bërë për mua. Dhe do dalësh jashtë, dhe do dalësh jashtë, dhe i thu jo, unë s'kam bo këtë, s'kam bo atë. Ndërkohë jam unë që kërkoj me bo çdo gjë, jo. ti s'ke bo, ja, je ti ajo që ke një status jashtë dhe unë s'e kam. Statusin unë ta kam bërë qartë që ditën e parë. Nuk ka nevojë, ti je ajo që e ke këtë gjë. Kam dy vjet e ndarë, dy vite ca e ndarë. Okej, nuk je e gëzon prapë atë statusin, mirë. E gëzoj për çështje të tjera, sepse është diçka që nuk fshihet. E kupton? Nuk është se unë bëj kështu e them. Duhet të të besoj ty. Por, unë po të them, unë po të them para syrin e shqiptarëve, ta kam thënë që në fillim këtë gjë, ta kam thënë, ta kam po vazhduar, unë nuk gënjej dot, unë s'vi dot, unë nuk vi në Big Brother. E kupton, nuk vi në Big Brother, në qoftë se di që kam lënë rrena jashtë. Nuk vi. Më fal, po nuk vi. Edhe nuk vi vetë të them kështu kështu. Unë zgjedh me të besu ty. Por, no, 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 mos më bes, nuk më bes, nuk, unë nuk e kam fare tek ato, unë nuk e kam fare tek ato. E shpike më qite nga vetë, s'e kam fare tek ato. Gjë që të përshtatet ty kështu. Unë s'e kam fare tek ato. Kokë e kam. Unë te ty, e jo, përshtatet ajo jotja. Po të përshtatet ty, mor zemër, unë pa më kërkuar i kam bërë gjëra. Sot nuk e martu kurrë. Ke patur më shumë dashura. Unë unë kam treguar, jo, jo unë kam jo, treguar, dëgjo mua, unë kam treguar diçka që unë në jetën time kam marrë gjëra seriozisht. Nuk jam vajzë për aventura, nuk jam fare, më pëlqen, dua të krijoj familje, dua të krijoj familje. Edhe kur kam qenë më e vogël e kam patur këtë, le më tani. E kupton? Nuk jo, më pëlqen, nuk më pëlqejnë gjërat për budallallëk. I futem në momentin që unë zgjedh një djalë, unë kokë e këmbë, i futem asaj, ja ta çoj gjënë deri në fund. Sakrifikoj, ha veten me dhëmbë. Vazhdoj përpara, kërkoj që gjëja mos të bie në shesh, e kërkoj ta bëj, si e kam bërë në të kaluarën. Kërkoj gjëja mos bie në shesh, kur ti ke thënë vetë Jozit nuk e lë. Tek ajo martesa, unë kam patur asnjë lloj fitimi.